Për së të dashën në zënës, mirë se ertët në orën e gjumës Shqipe për ju në zënës të klasës së shtatë. Njësia për cilën do të flasim sot është këngët e kreshnikve. Qëpar janë legendat? Legendat janë rëfime bazat të cilëve është një njëjarje që ka ndodhur në realitet ose një njëjarje historike. Legendat e egzistojnë qysh nga besimet e lashta, ato zhvillohën në vende reale, Këngët epike legendare janë kryime në vargje të cilat ndonë se ka një bazë historike me primet e personajëve e ka përcejnë në realen. Herojnë të epikes legendare janë të jashtë zakon shumë. Forma më njohur e rëfimit poetik të njëjarjeve është e pusi. Në pamjet të dashur në zënës, këtë një disa veçantit e këngëve legendare. Shofim. Këngët legjendare janë rëfime fantastike për të bëma të jashtë zakonshme të personajëve të ngritura në herojnë. Këto personajë, pra këta herojnë, mund të jenë fantastik, por edhe real. Këngët legjendare nuk kanë kohë të përcaktuar. Kohë e njëjarjeve të këto këngët nuk është të përcaktuar me saktësi se kur kanë dodhur, pra nuk dihet kohë e njëjarjes. Ishquan elementi përallorë. Herojt e epikës legjendare janë të jashtë zakonë shumë. Vën në spikam jetën e një individi që nga lindja e deri në vdekje. Ato i përshkron fryma njëjt e pike, idealet e herojt, konflikti që është i njëjt, pra lufta për mbrojtjen e nderit, mbajtja fjales e dhanë, lufta për mbrojtjen e trojeve, konflikti me të huajt e të tjera. Një veçanti e tyre është të paracitën në formë poimet të gjatë, por mund të paracitën edhe në formë të ciklit të këngëve të veçanta. Këngët më të njohora legendare Këngët më të njohore legendare janë këngët e morosjes, këngët për vla në vogën dhe këngët e rinjohjes. Këngët e morosjes mund të kemi të quajtura kënga rozafatit apo kënga urës e fshejtë. Këngët për vla në vogël, mund të gjenë verzionet kënga për Konstantinin dhe Dorontinën, kënga për Halilin e Garin, apo dhe kënga për Motrën dhe Oqin. Ndërsa këngët rinjallët e rinjohjes, i gjenë me emrën kënga e Miragës, apo kënga e Gjon Petrikës. Variantët të ndryshmët të të njëtit kryim njëhen me emrën e njohur si Motrëzime. Këngët e kreshnikve Këngët e kreshnikve përbëjnë një cikl të veçantë të rashëgimi sonë popullore. Këto këngë njëherit janë shkrimet më të bukura dhe më madhështore në folklorin tonë. Sa i për këtë zëna filës, me ndohët se këngët e kreshnikve mund të kenë lindur gjatë shekujve njëmë djetë dhe dëmbë djetë. Grupë i këtyre këngëve i kanë tematikat aventureske dhe trajtojnë edhe tema heroike shëqronë zakonisht me lahut ose me sharki e qifteli. Të dashën zënës, keni në pamje një pjesë të shkëputur të këngës e kreshnikve fuqia mujt. Po e lezojmë. Lume, lume, për të lume në zëtë, në jemë ka në zotin a khadhanë, kur ishkan muja djali ri, ma kishqu e baban rogë të një zëtëni që ban lopësh zotnia ka ba, për gjithë dit bjesh këtë muja të i kërkue, për gjithë dit në dërgura të i freskue, për gjithë dit në dërmriza të i poshue, rrugat shtek pa njoft nuk kalon, mi qon lopët gjithë her ku si kan. Cikli këngve të kreshnikve përbën nga një vargë rapsodish, cilat të pastaj të për dëbëmat e vlazërve, si që janë mui dhe halili. Muj, si që përshifni në përvargje, ishte një bari i thjeshti, cili ishte rogëtar të një zotni. Kështu në këto vargje në paracitit fillimi në gjarje, se cila pas të e zhvillohet më tutje. Me vonë muj si i ri, vihen në lojnë nga gjithë fshati. Një dita ti humbin lopët të zotnis dhe fillon të kërkoj natën. Me këtë rast, gjatë kërkimit të baktive, muj kujdeset për disa fmi në malë të cilët po qanin, dhe risa zanat dhe fakt fmit ishin të zanave. Kur ato panë mirësin e ti, duke o shqyër me qumështin e tyre, i dhuruan mujt fizik të for dhe të jash zakon shumë. Në gjarja pas taj merë kohje tjetër. Në përgjithsi e ekonomia këngve të kreshnikve ishte blektorale, jetë dhe veprimtaria kreshnikve zhvillohen në rrëth jutëbinës këngët e kreshnikve këndohen dhe ku shëqruar me lahut, prej rapsodësh, dhe mund të jenë të gjata 500 dhe 700 vargje. Këto këngë janë kryo veprat vërteta që dëshmojnë për fantazin e populore shqiptare. Këngët historike Këngët historike janë pjesë e vërklori tonë të cilat u gushtohen gjarjeve historike të caktuara ose figurave të njohura historike. Këngët historike pasqyrojnë historinë shumë shekullore të popullit dhe frimzohen nga realiteti. Pasin dërlidhen me nëngjarje historike, këto këngë flasin për personalitete historike, ndërto veqojmë këngë për Skëndërbeun, Jakup Ferrin, Isboletinin, Ismail Qemajlin, Mit Sokolin, Shote Galicën, Qerqës Topullin, Hasan Prishtinën, e të tjera. Në pamje keni një këngë historikë që cilën do të alëzojnë. 28 nëntori Me 28 nëntor me këmpë ungrë i Shqipëria, smajl që majli në vlorë me gjithë shokët e tia. Qitha popullit me gojë, poshtë o shokë rëbëria, Evropa leta dhe gjojë, nuk ka vend këtu Turqia. Ja të vdesim, ja të rojmë, është e jona Shqipëria. Kjo është një pjesë të shkëputur nga një këngë e njohur historike. Të dashëm të zënës në fond, keni dhe tyra të shtëpis, janë faktikish 4 pytje të cilave do të përgjigjeni në fletorët e juaja. Pyetje e parë, qëfar janë legendat? Pyetje e dytë, numëra disa vëqëri të këngëve legendare. Pyetje e tretë, cila është tematike këngëve të kreshnikve? Dhe pyetje e 4, cili është dhe në mes të këngëve të kreshnikve dhe këngëve historike? Të do shumë zënësisht të kjo nësia për sot. Miru pafshim.